8 marsi shënohet si dita ndërkombëtare e grave për të përkujtuar lëvizjen për të drejtat e tyre. Sot një pjesë e vajzave dhe grave që janë në karrierë e cilësojnë këtë ditë si një ditë reflektimi për atë se çfarë është bërë dhe çfarë duhet bërë më tepër për figurën e gruas. Në këtë ditë ato ndajnë me ne disa mesazhe domethënëse. E konsideroj si një ditë reflektimi dhe përgjegjësie për të marrë mbi vete çdo grua të drejtat e veta, të cilat më shumë se duhet t'i kërkojnë nga të tjerët, duhet t'i fitojë vetë. Ndoshta në këtë ditë është e lehtë të reflektohet dhe të flasë një grua që është realizuar disi, sepse thotë që me punë dhe përpjekje ka marritur një pozicion. Unë mendoj që e kanë më të vështirë të kujtojnë 8 marsin si një ditë reflektimi gratë të cilat nuk janë të realizuara ose për arsye të ndryshme janë pozicione më poshtë se sa gratë në karrierë ose gratë që kanë një pozicion. Një grua nuk duhet të reshtë kurrë së kërkuari së pari nga vetja, nga bashkëshorti, sepse gjëra duhen fituar, askush nuk t'i jep, dhe nga shoqëria. 8 marsin e shoh si një ditë reflektimi për atë që ka arritur gruaja dhe për mundësit që jep jeta, shoqëria, puna e saj për tu zhvilluar apo për të fituar mundësi të drejta, të barabarta me burrat. E shikoj si një ditë reflektime, ku gratë dhe burrat së bashku në këtë shoqëri që ekziston në këtë mënyrë, të mund të mbështesin njëri tjetrin në rrugën e përparimit shoqërisë. Shohim që gratë janë ende të stepura, janë të friksuara, ende janë të trysnuara nga shoqëria maskiliste. Unë të doja që përdite më shumë vajzat, gratë, të menin përsi për më shumë, jo vetëm në jetën publike, por duke filluar që nga familja, sepse ato janë shtylla kryesore. Dhe më pas të dalin për te i rrethit të familjes, duke qenë prezente edhe në përpunë të tyre dhe në për aktivizma. Është një sfidë shumë e madhe, është një sakrificë, por është një detyrim që ne ja u kemi brezave që do të vinë në të ardhmen. Në Shqipëri 8 marsi njihet më tepër si festa e nënës, sepse regjimi komunist e trajtoi si të tillë. Në të gjithë botën në këtë ditë reflektohet mbi kurajon dhe veprimet e grave të thjeshta, të cilat luajtën një rol të rëndësishëm në historinë e të drejtave të grave.